Pas përfundimit të rrugëtimit të saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Loredana Brati ka qëndruar pranë fansave të saj përmes rrjeteve sociale. Ajo është mjaft aktive në profilin e saj në Instagram, ku ndan me ndjekësit momente të ndryshme nga përditshmëria. Por së fundmi, ish-banorja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri ka vendosur që të bëjë një bashkëbisedim virtual me ndjekësit e saj. Ajo u ka dhënë atyre mundësinë që t'i bëjnë pyetje dhe më pas u ka kthyer përgjigje në Instastory. Pyetjet kanë qenë të shumta dhe të ndryshme, por sigurisht nuk kanë munguar ato në lidhje me eksperiencën e saj në shtëpinë më të famshme dhe raportin që ka tani më me ish-banorët. Me kë nga banorët e shtëpisë të famshme ke komunikim? E ka pyetur një ndjekës të cilit Loredana i është përgjigjur pa problem. Me të gjithë dhe me asnjë. Me shumicën ruajmë respekt, por jo të komunikojmë në përditshmëri. Këto kohët e fundit jam bërë pak më shumë me Rizartën, edhe e adhuroj kohën me të, është përgjigjur sinqerisht Loredana Brati.